me fuqinë fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. A janë pjesë e jetës suaj të për... Përfa, bo me mu... Me bo video. Qo qëtu? Ajde, se kina problem, me njerë këpë në thyrë. Hajde, jetë va shpetë, shka një të bërtit, vetëm probleme, vetëm probleme. Me këta dytë. Okej, tash kina me i me këta dy qenefa, me një luft, kundër do vetave, shka pritojna me i hek. Po... Shpresojmë që kina me ja kry, për qifi misionet. Po mena jone, po. Këtë e pak njena, këtë e pak njena. Këtë e pak njena. Okej. Qo tash? Gjithë që kjo shqivja. Bërë një like nëse keni bërë, natyrlit gëtë o Y City. Y City. Okej. Njëmejte. Ajde. Okej. Do t'ky tash me... Me që mund t'u bombën. Shpejt jom t'u e cej. Kira me... Kira me fluturu që ose kjo se që më tonë bombën. Qysh duhet? Hajde ma shpejt, hajde ma shpejt. Ku ka gjithë që kjo kombi që t'u mu këthy e? Hele kjo shivi tash. Alla ma shumë o t'u na prish misionin. Kutu, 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 kutu. Bloody hell, lade ma shpejt. Jepi, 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 jepi. Jepi, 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 shuki, jepi, jepi, jepi. Krypom do këta. Qyri ama abetin shka e të e boa. Bro. Najde. Si posh do t'i njës t'i t'i shpija. Mos ma shqetson një misioni njës. Eta dhe ti. Jo ma që t'oja fuska ngushtitë unë e si gjithë. Ku me shku ku mu silë që shtot kuj. Et posh zotin. Shumë të shqar problemi që tuko. Dullëm, a? Nale, muzikën. U kryu misioni me sukses, sa pe show një që tu. Në zguzoni me një qatë muzikë si adi që ish kërset. Rajdi me njerë. Pip. Whip. Hajde dhe mo. Kryen i punën, shakini me kryo dhe ta kryem në misionin. Shkojem të i tjetëri me njerë.
Lucruia. Largă opac. Ținător. A, ce-at chiar. S-a edi unul, dar s-a edi tu tu pare mumu mi-o, po, spomipka. Ok, shok, și e mina. Cu recrâng ta mua beti ne ctuit. Se skina mășcar kina mea boctuna. Așa, po, ma recordon zonin, po. Cu gjo, po shkoj me bol lojen safe, mi mor pak pare të haroqit edhe me shku të flokt. Qëto e kina për mision, ta pushojm qëtu pak video. Ok, më riva të misioni qëtu. Him me njerë, qëjm fanon edhe him të misioni. Dinero. Qo? Si, men. Ej, pepi, papi. Ok. Andishti unë që i ku mytë do veta për ty, apo të kujtohet para 2-3 misioneve. E ta shapet ku morë me punu për ty. Ta shumë shka për kalzon. Se dita është dishka ma anije ka me ma qitë një mision. Se po thot qëtu. A fort pritë e misionet e këti na mi kry. Në fillim, mas ne bërë interesant, kur përlonëm ata mafioza tjerë. O, me njerëm qitje, super. Ta shim, co? Ajde. Qo, me njerë, qo? Ta sh, ky... Po mdo këtë kila mu përlo me do njerëzi, a... Vëtëm checkpoint atë. Pasle videon tjetër kila mu përlo. Mështu i vëtëm, ishalla bjerë nuj, ishalla bjerë nuj, ishalla bjerë nuj, ishalla bjerë nuj. Mirë, ra, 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 ra. Që për shkallë të po? Shku kjellë 23 checkpoint dhe i kjellë 2 minuta. Dishka kjo të më testu një farë aftësie, qëfarë nuk e di. Shpresoj që ku me mëri të pika. Rosh keqë. A e mur checkpointin? Se mur, valoj se mur. Puta om shalojen e nonës. Ama bash! E nonë shka po lukë si loja i optimizune. Loja i batë kiqa tyre Dead Redemption, loja shka otopunu super. Që e tash ton këtë checkpoint, sëm për mërë që. Po le dhe le slow motion eke, sjena të lytë Sniper Elite 5. Tu hapsir marrë të shpecija ma. Nuk o qajo shka pëm duhet mu. Qaj shka ka borë që të remaster. U vytë me fshi komplet programin e remaster me marrë Pyrokstarit me adhon në rogën edhe mo kur mës me arë knena. Që kjo e rapi remaster sa. Kjo vetëm color editor.
Ce slow motion, apet. O, zotni, si e na të lyt Hitman, ka me mbet midis urës. E thash. Shtat copa, s'kom ko. Kutu shuki, kutu. Qa apet. Nale, ta shat. Që 5 sekunda o t'u kësy dhe i posht. 32. E dhe po, slow motion, shkap, o ma qet, slow motion. Për 2 sekunda më rifaj, sa misioni palit. Shuj më stisho syt. Edhe bënim i pare për qëto mi dha. Ecë pe posh sotin. Uj qëtu me deki që palit. Shok, më talon e për qëtu i që shdi shpejt. Shihemi na video tjera. Mësarë me për like, share, comment, subscribe. Qëtu ta marrë një kert shpejt. Shkojt e shpija ta bëj lojën save. Që telefoni e të bëmë njerë. Ako kjerë që aty? Pas ka bo. Tash edhe konkurenca e këtymve po më thirë. Që shtu që unë e ka dhe dole për shku lën me bo save. Edhe me shku te apet te floka që aty, te floka që shtu me kry dhe një mision. Ju dua shumë shok, fajm dje që keni shiku edhe për fund. Më pu që keni që kjo mision i dytë ke ekstrem palidhe. Po shka me bo, du të me ingjizu. Që shka o të po kjeri, që në alio be pak. E kisha marrë maldi bo klubin, a mas ne pritoj mi marrë parët unë me shku dheja atje. Se i kom 12.000, nimi po mesin, 13.000 qese. Se nuk um qelen misionet pa e ble maldi bo klubin. Shemi shak na vidon tjetë, qa. Me fuqinë e fiber, internetit të Telkomit, informacione, editoria, argëtimi dhe shumë të tepër janë në ju. Vizitoni telkom.online.